Opozita përmbylli takimet elektorale në Rish. Në fjalën e tij përpara mbështetësve, kreu i PD-s Lulzim Basha ndal tek shpenzimet pa kriter të qeverisë Rama për fasada dhe jo për të rritur mirëqenien e qytetarëve. Zero premtime në 4 vite dhe 16 miliard euro të shpenzuara. Ju e dini sepse Edi Rama nuk pati asnjëherë prioritetet tuaja në mendje. Edi Rama nuk kishte kur plan për të krijuar 300.000 vende pune. Ndaj i rriti taksat, ndaj i rriti çmimin e energjisë, ndaj i rriti çmimin e naftës, sepse interesi i tij vetëm ishin prioritetet e tij, ishin fasadat, ishin palmat, ishin shpenzimet korruptive për zyra, orendi, makina luksi që i kushtuan qindra milion shqiptarve, qindra mijëra euro vetëm për fishekzjarre, të mjaftueshme për të mbajtur mendime ekonomike gjysmën e lezhës. Matej, lideri demokrat, u fokusua edhe tek fermerët për të cilët tha se me planin e tij ekonomik do të mbështeten nga qeveria. O fermer të Lezhës, Kurbinit, mirëditës e gjithë Shqipërisë, ju atë harruarit e mdhej, ju atë braktisurit e mdhej të Republikës vjetër, të premtimeve të pambajturat e Tiranës, jeni të vetmit në Europë që nuk merrni subvencione. Dhe Edi Rama tallet, vjen dhe ju thot, subvencionet janë vetëm një premtim. Subvencionet janë praktik europiane, subvencionet janë plan europian, subvencionet janë plani im, dhe do t'jenë përfitimi juaj me Republikën e Re, 100 milion euro në vit. Edi Rama flet të fushat për gjithë çka, përveç ekonomisë. Obsesioni ti është timoni, obsesioni ti është pushteti, obsesioni ti është pasurimi marramendës i një qete njerëzish në kurisë shqiptarve që u varfruan. Basha vjoj më tej turin e ti të takimeve në qytetin e Shkodrës, qyteti ku u firmos marveshja për SLSI 4 vjetë më parë, a i tha se Shkodra u këthuje në malkim për Ramën dhe Metën. Koalicioni i krimit, drogës, korupcionit dhe mashtrimit zuri jetë këtu, në Shkodër. Zgjodhi koalicioni i antivlerave, i vesit, të zinte embrionin këtu, bashkë këtu në Shkodrën e Virtytit, për t'i bërë kashqillik shqiptarve të ndeshëm, shkodranve të ndeshëm, e për t'hedh hijen e sajtë të zezet gjatë 4 vite me radhë, mbi Shkodrën, orë s'mund t'a ketë kurë. Bekimin e Shkodrës vesi, as gënjeshtra as mashtrimi. Shkodra u kthyen mallkim për koalicionin e mashtrimeve, e dështimeve, e kriminelve dhe korrupsionit. Basha ju drejtua të gjithë të pavendosurve që ditën e diel të reflektojnë dhe t'i besojnë projektit e tij që mban vulën e ekspertëve gjerman. Ju shkodran akoma të pavendosur, dhe kushdo në Shqipëri që akoma se ka vendosur votën, keni një alternativë, një plan ekonomik me vullat e këshilltarëve të Angela Merkel, që është plan ekonomik i Partisë Demokratike, me ulljen e TVSH-s që do të çliroj 400 milion euro në ekonomi, me taksën e shesht 9%. Me ulljen e çmimit energjisë dhe faljen e kamat vonesave abuzive për gjithë shqiptarët. Në fjalën përmbyllëse, Basha tha se ka marrë urime për fitore nga Partia Konservatore në Britani, ajo Republikane në Francë e të tjerë, ndërsa në mitingun përmbyllës pritet të marrin pjesë edhe zyrtarë të Partisë Popullore Europiane.